E veçanta e vrasjes për motive gjakmarrje që ndodhi në fshatin Manati të Lezhës nuk ishte të bënte vetëm me moshën e autorit që ishte vetëm 17 vjeç, por dhe për armën e përdorur në këtë krim. Florian Përvathi qelloi për vdekje fëmijën e tij në emër të marrjes së gjakut me një armë krejt të veçantë. E rrallë dhe mbi të gjitha e prodhuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që përdoret nga profesionist. Ervin Karamuço, një ekspert i kriminalistikës në Shqipëri, kontaktuar në linjë telefonike nga Top News, tha se arma është mjaft e veçantë, me mulli kaliber 22. Sipas ekspertit, këto armë ka një vlerë prej 4 deri në 5000 dollar, ndërsa shtoi se një tjetër krim i kryer nga kjo lloj arme është ekzekutimi i bankierit Artan Santo. Vrasësi i mitur nuk tregoi se ku e kishte gjetur armën, pavarësisht tentativës oficerëve të policisë gjyqësore. Ekspertët kanë bërë me dije se modeli është i njëjtë dhe ngren dyshime për origjinën e saj në krimin për gjakmarrje. Gjithashtu, me faktin se Përvathi nuk tregoi se ku e kishte marrë, një armë e tillë, pistolet kaliber 22 është shumë e rrallë dhe nuk mund të gjendet nga një adoleshent. Veçantia e saj është se nuk lëgëzhoja me mulli, ndaj e bën atë ndër më të preferuarat, por të sigurosh një të tillë është thuajse e pamundur. Vetëm grupet e sofistikuara kriminale kanë armë të tilla, duke përmendur këtu dhe fuqinë e tyre ekonomike për t'i disponuar ato.